Ujvara e Sotirës rrëz Malit të Tomorit është një nga vendet më të bukura naturore të Shqipërisë, e cila në periudhën e pranverës tërheq shumë turistë. Kjo ujvare ka marrë emrin Sotir nga fshati ku dhe ndodhet në Gramsh. Vizitorët e parë të këtij viti shprehen se është një destinacion i mrekullueshëm që ja blen të shikosh e ku mund të organizosh kampingje apo të bësh piknik. Bimësia është e papamë sepse si vetë person që merre me pjesën palinologjike dhe të bimësisë, e shoh domun që ka vlera shumë të mëdha. Ndoshta që nuk është promovuar aq shumë sa duhet, por është me të vërtetë një atraksion turistik i mrekullueshëm. Infrastruktura, kujdesi ndaj mjedisit është parësor edhe tën pasuri, domethënë që duhet ruajmë. Problem për të vizituar ujvarën është infrastruktura rrugore totalisht e amortizuar. Bashkia e Gramshit jep lajmin e mirë se shumë shpejt do të nisë rekonstruksioni i saj. Është duke u përgatitur projekti dhe shumë shpejt do të kalojë në procedurat ligjore për të investuar me asfalt pra nga qyteti Gramshit në ujvarën e Sotirës dhe dalja deri në qytetin e Beradit. Pra do të lidhet kështu jo vetëm qyteti me destinacionin, por edhe Gramshi me Beradin dhe me zonat e tjera, qytetet e tjera. Ujvara e Sotirës është vetëm një nga 10 zona fantastike të bashkisë së Gramshit. Kanionet e Holtës, Shpella e Kabashit, Liqenizi tërheqin çdo vit mijëra turistë.